Mirë, pra halash të punu edhe delë edhe një 4 vjetë pension. E kaloj shumë mirë, e kom kalu edhe për para shumë mirë me ta dhe tani kaloj. Unë kom qenë evropian qysh në kohët e rinis, kur ju martu, hera e parë. Se këto ka qenë një farë tradite që burri mos me thirë grusë namën të Çdo deshta me dal. Mos me thirë namën grusë është morë. A unë i parë, kom thonë, fjallën e parë. Nërës i prendve, ja kom boj Luçka jam ku je. Ata im që di, kujna i thash, që mërë që kjo është Luçka jam. Edhe prej atëherë gjithë i thomë Luçk. E kaloj shumë mirë me ta, kemi një bashkëpunim, një harmoni, i kemi rritë fëmijën bashkë 5.000, fola saj, se ajo ma shumë i ka eduku se unë ma shumë kom punu. Ju morë edhe me ndërtimtari, si shtash, me gjithë shka ju morë. Veç me pas një jetë qetë, një jetë mirë, edhe i kom dhënë që edhe mësimit, për të mi, falë të angazhime dhe të shoqës dhe të emës, fëmija e mi kanë arritë suksese shumë të mira, gjithë i kanë kushtet e mira, jetojnë mirë, 2 djemët i kam programera, një vajzë e kam në Akademi Ushtarake ka të krymë, një është analiste, punon në një organizatë jo qeveritare, dhe jam i kënaqur edhe me fëmijët. Shumë, kur të arrish, të krijash një familje të shnushë të mirë, i qetë edhe në pleqni. Qysh u kon kultura e martesave këtu në fshat? Martesat të njerë kanë qenë, sidomos që në bone për shtëpia, ka po ndihmë nga fshatarët, çdo martesë që bu, fillimisht jenë thirrë ata matë kusheret, mi gjallartë, edhe e kanë pregaditë, se si me pregaditë dashmen, shumica kanë ofru edhe ndihma në tulla nëse nuk e pos, kështu që ka qenë një sërdet shumë i madh. Dashma sidomos kanë zgjatë 3 deri në 4 ditë, prej tajtës shpesh kanë du deri të honën. Kështu që ka qenë një ndryshim shumë i madh, më krahasu me tani, burrat kanë qenë veç, gratë veç, nuk kanë bashku burrat me gra, sikur tani që bon dashmat. Ushqimi është përgatit nga ndonjë gjellëbërës që ka ekzistuar këtu në fshat. Ai gjithherë ardhë në mënyrë pa pore, nuk ka lyp pore kur ardhë me përgatit ushqimin për dashnë. Është kjo shumë interesant. Ka përgatit ushqim për shembull për 100 vjet, 200 vjet. Askush nuk ka kërku kompenzim për punë që ka kryer për 3 ditë me radhë këtu për dashnë. Sa i përket festave tjera, qysh pritën festat këtu në fshat, masi që tash edhe fillimisht festa, unë deri kom bo 5-6 vjet nuk e kom di çka është viti i ri. S'kemi pas as rryma, as nuk kemi pas rryma këtu ka në vitet e 72-ta, 3-ta. Domthonë unë deri në klasën e 4-5 ku mësu me lloma, jenë qua të llomat gazit ose vajguri që thirrën. Bile shpesh unë kisha qenë me mësu gjatë natës. E boba shpesh më thojke, shuke mëre se na hargjove gasin. Kurse në unë ke lese, po ashtu lexuam, unë vazhdojsha me një lomb, vajgurit, afresha, edhe lexojsha gjatë mbromjes. Kanë qenë shumë kushtet shumë, si me krahasu, unë shpesh kur ju tregoj fëmijëve të mi jetën që kum kalu, thot hajt bob kallzon aprolla se nuk beson, që e kemi pas çat jetë, as vështirë. Duket e pabesueshme tash. Duket e pabesueshme. Sa i përket llogaritë e kum taku edhe kohën kur nuk ka pas rrym me gaz. Nuk e kum ditë çka është viti i ri. Është shumë interesant që gjatë festat Bajramit vinë nga qyteti, falën tek xhamia që kemi këtu në Marec. Unë e kom pas babën shumë besimtar të madh. Çdo të premte baba jam shku në xhami, pa marr parasysh është kohë e vështirë, është me acar ose me burra gjithherë ka shku. Që ta shku po na çon bacigani. Shpeshini që këtu janë orat e tuna. Veç merr në men që kjo deri në fund atje. Se jam është të fokusu kamera. Domethënë deri poshtë atje është ora juve. Tete gurina atje. Kreç që tuk, nona jam e ka kur me dropën. Është një lloj dropni po. Ju këshini atje në YouTube që është ai dropni. E ka kur me dropën. Veç merrem me men
sa puna u bu në atë ku. Këtu ku ka vend i mirë edhe veç me dalë për qef, ku ka ojri i pastërt, dhe sidomos sot një ditë me diell, pamja e mirë, ojri i pastërt, mu knaq. Po për sa ta dhe ju më këthy se është, përveç që është ojri, është i mirë, është i pastër, është një qetësi, është vend pitoresk, ka pamja fshesh shumë mirë, edhe për sa ta këtu njëri kur jeton në këtë vend, e ka një farë qetësi shpirtërore, pa brenga, pa gojle, Do më thonë, jetën penzion. shumicën e gjërave që të nevojitën për ushqim, pinzësh e Kret, vetë. kret bie i kam. Veç qojnë e shqeqerin nuk po muj me prodhu. Në kohët e përpashme, drut e dimin nuk i kanë siguru që sigurum se s'ka pas as molën atë ku. Shumë ka qenë vështirë me siguru drut e dimin. Kurse tani jënë rrit molet edhe ka bëllë dru. Këtu edhe një sen i mirë është që shtrimi e të internetit kish. Po internetin e kemi. Do më thonë nuk i problem me full me Ja, këta në qytet që jenë. Që thash gjitha kushtet i kam sikur në qytet. Unë po të tregoj prej qtuhit, boba jam me kije, ka boj dru, i ka qunë në Prishtinë me shqit. Do më Pazar. logaritën pazar, një kër dru e ka qu, s'ka mujt me ble një 5 kila shiqes, besoj që ka mujt me ble me një kër dru. Qaq kushtet. Edhe logaritët e 6 orë ose 8 orë ka utu me kije, me kër drunit, jo me kër të hekrit ose të gumës, po kanë qenë të kere drunit. Atë gjatë rrugës jënë thyjën, prish, kanë mujt në gjithë rrugës me metë, qatë me meremetu kerin, ka bo 2-3 ditë dhe ju këthy. E moj. Para menu thash se pazari qelet herët, në sa ora ka mujt mu nis për shpis, këtu që me mri atje. Po ajo është du një ditë për para më nis, me mri, se të martë, sidomos ka qenë pazari druve, unë e moj mene si fmi jëm shku edhe unë me bobën me E kur jeni nis Me një kër. ditë ma herët, qusha keni bo, ku keni najt? Po në gjithë rrugës ka pushu, ka fjet, edhe ka vazhdu këtër. Do më kushtet që thonë, në kom një qash Tepër kushtet e vështira që ajnë kanë, sa që një rrugë që të merë ty për gjysë orë, ka marrë për 8 orë. 8 orë, një Do më rrugë thonë- për gjithë orë. Shpesher kur u thoj me vetur, shkojnë qatë rrugën që ka shku boba ja me kije, ma vonë edhe me kuaj, thomë që unë për 20 minuta ka luva. Që me llogarit ma shpejt Ai- që njëri ai ka pej bo 8 Kosovës në Amerikë merë, jam për 8 orë, si sa që më rinë, atëherë Qa, që kam ri ka pej qenë Marecit në... Kushte, asë një rrugë nuk ka Prishtinë. qenë asfaltuar, rrugë kanë qenë shumë të vështira me kalu. Do më thonë, këtu Ose, shqitni për ose pare e moj men, kur isha i vogël fëmi, boba e mu ngarkojke marke vezë me shit me qunë qytet, 30-40 vezë, ose 5-6 pule ishte ke. Edhe i ka qunë në krah 20-30 kg, 40 kg.